Prania e Natos në Kosovë mbetet vendimtare për stabilitetin e rajonit të Balkanit përëndimor, kështu thuet në raportin vjetor të organizatës e traktatit e Atlantikut vërjor. Në raport, theksohet se mandati për rolin e Natos në Kosovë buron nga rezoluta 12.24 e kshilit të sigurimit të kombeve të bashkuara, emiratuar në vitin 1999, dhe që atëherë, këfor ka vazhduar punën e ti për të ndimuar në ruajtje në një mjedisit të sigurt për të gjitha komunitetet në Kosovë dhe lirin e levizjes në bashkëpunim të ngush me bashkimin e Europian, kombet e bashkuara dhe aktor të tjerë në dërkomtar. Mëtej në raport thuet, Senato mbetet e angazhuar fuqishëm në Balkanin përendimor, pasi stabiliteti rajonit ka rëndësi strategike për aleancen. Këfor pati një rol kritik për sigurin dhe stabilitetin në Kosovë, meritjen e tensioneve dhe pa qëndrushmëri në veri, theksohet në raport, ndërsa pasulmit në maj dhe në shtator, urrit numri i forcave të NATO-s në veri. Këfori u dhequr nga NATO ka vazhduar punën e saj për të ndimuar në ruajtjen dhe sigurin e një mjedisit të sigurt për të gjithë komunitetin në Kosovë, lirin e levizjes, në bashkëpunim të ngush me bashkimin e Europian, kombet e bashkuare dhe aktor të tjerë në dërkomtar. Në vitin 2023, këfor luajti një rol kritik për sigurin dhe stabilitetin në Kosovë në mes të rritjes e tensioneve dhe rritjes e pacendrushmëris në veri. Pas dunës në maj dhe në shtator, Alianca dislokoj rrëth një mjë rezervat të misionit të saj, duke ofruar një përforcim, ndër më të mdhenjt në dekad, thua ndër të tjera në raport. Ndër të tjera, Stoltenberg thekson edhe rëndësin e dialogut Kosovë-Sërbi në mënyrë që stabiliteti dhe pacha në Balkan të mos mungoj. Raporti i prezentuar të ejnëtë në Bruxelles konsiderot i fundit i paracitun nga sekretari tanishëm Jens Stoltenberg, pasi pritë që së shpeti, mundësisht para samitit e Washingtonit në Korik, ale të, të pajtohen për emërimin e pasarësit të Stoltenberg.